Qa po që ditni? Po shkak se rakia bjen që ditë. Unë pe gëzimit pina, edhe më do lidhnim. Lidhnim jo për lëtë të gëzimit e konë, di që keni o burë. Po ja vdho besën, ku më ju mungu një ditë. Monin men që be thom. Një ditë nuk do t'jem me misi juve. Edhe ku më ju mungue. Pse ju, që që e koje në unë. Edhe dhimtat e mija s'guxoj mi thonë para gjikoni. O djem, kur të pin njeri, del pi kontrolle, edhe ju e ngacmoni, edhe e bëni me kajt. Mu, ju veç mu, po të tonë qështu. Edhe, nëse di pse me bëni ka shumë tragjike o burë, ka njeri, kur ka dhimta njeri në shpirt, edhe në zemër, Kon, del pi kontrolle, i mungon dikush, familja i mungon, i mungon dikush ndoshta një person që e ka në zemër, njerëzit e mirë i mungojnë. Këto me TikTok jeni të njerëzit maca të zeza, do gjarnë jeni kështu, do me të vëca. Edhe po kënaqesh dikur pa msheni. Po ne falënderoj Zotin që ju një mirë dhe ju thuni ç'a doni. S'kemi ça me bo, jeta vazhdon. Da shkoj, da mos shkoj. Ditën e mirë, qysh e kom lypë dhe kom gjetë. Kom desht me nejt me juve, ju më keni pru që ditë. Me pas konën i meshëm, si kisha hinë TikTok hiq, as kisha nejt me juve hiq. Po tash, po ka pos, s'kom ku shkoj. Deri në vdekjen time me juve jam. Kalofshit mirë me këtë video. Hajde! Se më tranu po shërët. Ju përshëndetje dhe tonë me këtë kenefe. Po shta me të si në mytë të hongër. Bëne e gori, së dëni. Po mas e qini mirë që kërën e vetë që shtu. Po pasha shta buk, s'kishit po haj gori për muaj. Mos e di pse po jo duket qysh a ka njeri për gru, po qysh mos me kajt për gru, a jeni budall jo. Po s'ka njeri për gru vet, po ka me kajt do vëlla. A po shih që mirë, qysh që më ka zbor mjekra, më ka zbor flok. Kejt për mërzie. Edhe ju bëni hajgare. A dhe për që ju i keni gratë juve ato, të më thonë, edhe ai ngjiti, ai që jo ngit, por ku ngit, ati të të s'ja beson kur, edhe ju jeni të ma po që Ju përshëndetje me këtë video, s'po merrna me ju hiç. Oh, hajde se me i gronë. Ky të kë kam shil. Pa i ikë me në tipin Mercedes se Mercedes se ma mirë, oh, oh. A ka ma mirë se më i bjerë Mercedes, po të mirë. Ti Mercedes i Berlinit është. Tipi ma i ri. Jena orë babën në vizitua, kjo është e vërteta. I falënderoj nga zemra të dy. Edhe e kalofshit mirë. Atë po i mbrama. Hajde. Kjo është e vërteta edhe ju bof mirë. Mirë se keni ardhë. Hajde. O, bëni mirë, o djem, bëni hajgore së dëni, e kom desh grun tem edhe kom e desh dej sa des. Vuj i shkoti, vuj për to, jo që kom kajt, për dhe më shok më funi natë, jo kam zej drejt, e du më re vlo, a një men jo, që me për thuni a kom njeri për gru, po kur s'koj për gru, për këm kom e kajt i shkreti, kush shumë vajtër mu tash, kush, kanë e kam këto. Të kisha pos gru, s'kisha kojt. Tuk se kam kojt. Jemi më rahat. Edhe deri që des, të hinë drosa ku me desht. Ato të keni me dije. Nuk jemi si ju e burë, që ju kam mëzit juve gratë juve në fajë që kam. Unë e shkret e pota, e hupa. Ju jeni fajtur, Allah ju dënuar. Për e të shumë kesh, të pse po kom. Një me në vla, që shmë se ka njëri për gru dhe. Ku ko seni ma i mirë, do të thonë se gruja. Vllau të len, nona të len, baba të len, fëmija të len, gruja s'të len o burë. Me kone e mirë, pa me kone që shtë të len, të len mirë. Mos më shërdhëni mu, hajde. Po pi çaj që të, me kemi ratë, kësha lënë të tonën, qës. Mirë mrama dhe me këtë video përshëndetje të tonë, do më thonë King Rasim do është bossi i TikTokut. Ju paralajmëroj si Vali vllau jam, Vali. Au, au, au. Kthehet në TikTok. Sonte ose në të ditë të të kena Valin në live. E për ata, ju bëj thirrje të tome që më më bështet vllon të më të mirin Valin, mi dhon pak vullnet për në në TikTok. Për ndryshe, ju e dini si si dhon pak vullnet njerëzve na ikun. Edhe do të bonem, hej, gënë me një që thom, do të bohem një me, do të njerëz që keme kesh, keme buaj gore, keni do të knoshni me neve. Për ata, Ju paralajmëroj se shpejti do të na kthehet Vali në TikTok. Ba kjo sonte 8 ora do të hime po pak. Edhe me njek një, njek ne babushin ju. Ju përshëndetje me këtë video.